Shkojmë me pyetjen e radhës. Gjini shej. A mundet a tutet gjini për njeriut? الجن هل يخاف من الإنسان؟ الجن هل يخاف من الإنسان؟ هل يخاف الجن من الإنسان؟ أكيد. Po, gjithsesi. نعم. Zakonisht gjini tutet prej besimtarit shumë. Sidomos për atij besimtarit që domethënë e fal namazin, është me abdes, do thotë kërkon ndihmë te Allahu, kërkon mbrojtje pe Allahut, domethënë edhe ky njeri besimtar që ka këto cilësi, ai gjini tutet shumë prej tij. الله سبحانه وتعالى مع المؤمنين. Se Allahu është me besimtarët. نعم. فهذا شيء طبيعي لكن الجن درجات. Kjo gjë e natyrshme, por gjinët janë kategori. Ka gjin të rëndomt, ka të rebelum, ka domethënë që janë të djallëzum. Edhe ka gjin që kategori domethënë më të larta, ata munden me e dëmtu edhe besimtarin e mirë. Adhurues. ولكن هنا أمر هام. Por kjo është një çështje me rëndësi, me përmend atë që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se besimtari i fuqishëm është më i mirë dhe më i dashur te Allah se besimtari i dopt. Për shembull, nëse në rrugë ecti dhe je muskulos, atë që kalin rreth teja, kanë frikë për te? Jo, kanë frikë. Për dallim nëse ti je i dopt, për shembull, fizikisht, ata që kalin për te nuk tuten për te. Çashtu është edhe puna e gjinëve. ما أحد يفكر في الطريق. Për shembull, kur e shoh njëri muskulos në rrugë, kur kush nuk do të shkojmë zihemi me të grindemi. Dhe lënë ka dikon tjetër të gjejmë adopt. Po ashtu edhe puna e gjinëve. Kur shohin një besimtar me iman të fuqishëm, të lënë këtë me mos tim bela me këtë se na çet, ta shohim ne kanë dopt. Mirë, për shembull, nëse bëhen bashkë gjint. Edhe cakton Allahu sprovohet ai forti muskulozi, ai me iman të fortë. Ka mundësi ata me sulmuat edhe me dëmtu. Por përsëri ka dallim, për shembull, kur mbledhen gjint bashkë me dëmtu një njerëz të fuqishëm me iman, mund mi bë dëm, po jo çast sa mund i bën dëm atij që është me iman dopt, sa e çojnë në spital, po në prag vdekjes, okay, ndoshta vetë pak e grithin apo. Qartë.